Inteligjenca Amerikane, Rusia, Kina dhe Irani synojnë përçarjen e votuesve para zgjedhjeve. Zyrtarët e inteligjencës amerikane kanë paraemëruar se aktorët e huaj prej Rusisë, Kinës dhe Iranit synojnë për hapjen e narrativave për të përçarë amerikanët para zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Zyrtarët u kanë thënë gazetarëve se individ për këtyre vendeve kanë marrë mësime nga proceset e kaluara zgjedhore në Shtetet e Bashkuara dhe janë më të përgatitur për të nxitur trazira. Sipas tyre, këta individ mund konsiderojnë mundësinë e kërcënimeve fizike dhe dhunës dhe ka mundësi që të kryen operacione dezinformimi për të krijuar pasiguri dhe për të minuar procesin zgjedhor. Disa aktorë të huaj kanë kapacitet për të nxitur protesta e për të kryer aksione të dhunshme në periudhën pas zgjedhjeve. Irani dhe Rusia kanë nga dikëtojnë këto taktika që mund kontribuojnë në dhunë, ka thënë një antar i zyrës të drejtorit për inteligjencë kombëtare në kushte anonimiteti. Si pas zyrtarve Amerikanë, ndonë se Rusia, Kina dhe Irani përbëjnë kërcënimin kryesor për aktivitetet tila, nuk kanë parë ndonjë sinjal bashkëpunimi me styre. Ata kanë përmendur se pavarësisht për pjekjeve të tila, sistemi amerikan i votimit është i sigurt dhe askush nuk do të mund të ndryshojë rezultatin. Të trija shtetet kanë hedhur poshtë pretendimet se po synojnë të ndikojnë në zgjedhjet amerikane. Zyrtarë amerikanë kanë përmendur se individ për këtyre tre shteteve po përdorin inteligjencën artificiale për të zgjeruar përmbajtje në rrjetet sociale. Agjencitë amerikane të inteligjencës kanë thënë disa muaj se Rusia do të preferonte që ish-presidenti amerikan Donald Trump, kandidati republikan, të fitonte zgjedhjet. Zyrtarët e inteligjencës kanë thënë se presin përfocin protestave nga ana e Rusisë nëse kandidatja demokratike do të fitojë zgjedhjet, megjithëse Putini ka mbështetur atë. Aktualisht, gara mes dy kandidatëve shumë ngushtë dhe ata po bëjnë fushat vazhdueshme për të bindur votuesit që trashtohen në kampet e tyre.